Ndërsa në Tiranë vazhdojnë debatet mes pozitës dhe opozitës për buxhetin e vitit të ardhshëm, Fondi Monetar Ndërkombëtar thotë se parashikimet e qeverisë shqiptare janë tepër optimiste. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ish-drejtuesi i misionit të FMN-s për Shqipërinë, Gervin Bell, thotë se në kushtet e paqëndrueshmërisë ekonomike në Europë, rritja ekonomike e Shqipërisë pritet të jetë edhe më e ulët. Zoti Bell bisedoi me kolegen Rudina Dervishi, duke shprehur gjithashtu shqetësim për mandatin e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë. Mr. Bell, how is Albania performing? Zoti Bell, si po ecën ekonomia shqiptare në kushtet e një kulmi të ri të krizës evropiane? Almost fresh concern. Ka shqetësime të reja për ditë. Deri tani, ekonomia shqiptare nuk ka ecur keq dhe kjo është pjesë e fenomenit të ekonomive të reja që gjatë vitit e kaluar kanë qenë më imune ndaj krizës sesa ekonomitë perëndimore më të përparuara. Por tani po hym në një fazë të re të rrezikshme në Evropë. Fondi Monetar llogarit tani një rrezik të madh për recesion teknik në më shumë se një ekonomi të madhe evropiane. Kjo do të ketë pasoja për Shqipërinë patjetër dhe kjo do të ndodhë pavarësisht nga çfarë ka arritur Shqipëria ekonomikisht. Për të dhënë një shembull, nëse kthehemi 3 muaj pas, ne parashikuam se rritja ekonomike për Shqipërinë do të ishte 2.5% këtë vit dhe 3.5% për 2012-ën. Në bazë të zhvillimeve që po ndodhin tani, ne parashikojmë një rritje prej më pak se 2% në vitin 2011 dhe 1 deri në 1.5% në vitin 2012. Pra, këto janë efekte reale që po përcillen nga ekonomitë kryesore evropiane tek ekonomitë e reja dhe partnerët e tyre tregtar. Now, Albania government is... Qeveria shqiptare pretendon se rritja do të jetë 4.3%, ndërsa ju po e ulni edhe më tej parashikimin tuaj. A mendoni se qeveria nuk po përgatitet për skenarin më të keq dhe po shpreson për skenarin më të mirë? Unfortunately, fatkeqësisht ata nuk po e ulin parashikimin aq sa ne e shohim. Kjo ka ardhur për shkak të parashikimeve për inflacionin që qeveria shqiptare mendon se do të jetë më i ulët se sa e parashikojmë ne. Por parashikimi për buxhetin është problem dhe e kemi parë këtë 2 vitet e fundit ku mosrealizimi i parashikimeve optimiste për të ardhurat bën që buxheti të rishikohej duke u ulur në mesin e vitit. Kjo nuk është mënyrë e duhur për të planifikuar buxhetin dhe politikat fiskale. How can Albania fill the hole? Si mund ta mbush Shqipëria ndekun e krijuar nga paksimi investimeve dhe rënja e të ardhurave nga imigrantët? Well, I mean, Albania has strengths. Shqipëria ka forca dhe ne i theksojmë ato. Sistemi solid bankar, një sistem që ndryshe nga sistemet bankare evropiane ende po jep kredi me një ritëm të lartë. Shohim disa pika të forta strukturore për një mjedis të favorshëm biznesi që jep nxitje për investimet e huaja direkte. Ne kemi shqetësime dhe i kemi theksuar. Ato kanë të bëjnë me borxhin publik. Buxheti që po diskutohet tani parashikon një rritje të shpenzimeve primare prej vetëm pak më shumë se 2% dhe ky është një buxhet i vështirë që do ta quaja ideal, nëse borxhi publik do të ishte 30 apo 40% e GDP-s. Por fatkeqësisht borxhi publik është gati 60% dhe në këtë mjedis edhe ai buxhet shumë i vogël ka rreziqe të mëdha. Ne kemi rekomanduar shqyrtimin e dy elementeve. Për uljen e borxhit duhet të përmirësohen të ardhurat dhe të ulen shpenzimet. Mbajtja e shpenzimeve tek 2% është një objektiv ambicioz. Nëse nuk parashikon ndryshime strukturore si paksimi i shërbimeve sociale apo i shërbimeve publike, nëse nuk i bën këto, është pothuajse e pamundur të mbash shpenzimet tek 2%. Në këtë buxhet, sipas mendimit ton, është llogaritur një rritje prej 8% e të ardhurave, që është sigurisht shumë optimiste. You mentioned the banking system as ju përmendët sistemin bankar si një pikë të fuqishme në ekonominë shqiptare, por në raportin tuaj thuhet se kredite këqija janë shtuar duke arritur në 15%. Sa të shqetësuar jeni ju nga kjo rritje? That is a concern. Është një shqetësim i rëndësishëm dhe faktikisht shifra tani është gati 18%. Ky është një nivel i lartë i kredive problematike në çdo sistem bankar. Autoritetet po e shohin tani këtë problem dhe po marrin masa. Detyra imediate është marrja e masave që bankat janë të mirë kapitalizuara për të përballuar humbjet nga kredite këqija. Një element tjetër i rëndësishëm është që bankat të kenë mbulesë likuiditeti për të përballuar tronditjet, por ende është një sistem që jep kredi. Mund të ishte edhe më mirë, por duke ditur tronditjet që po ndjen ekonomia krahasuar me sistemet e tjera bankare në rajon, Shqipëria ka ende një sistem të fuqishëm. Çfarë është e rëndësishme është që autoritetet po e shohin këtë problem dhe po marrin masa.
Ka politikan dhe analist optimist që thonë se Shqipëria mund të shfrytëzoj krizën në Greqi dhe Itali për të tërhequr investime. A mendoni se Shqipëria I ka instrumentat e duhur për të bërë një gjithë të tjilë? Kriza sjellin gjithmonë mundësi. Shqipëria e ka provuar veten si një ekonomi e shkathët që mund të shfrytëzojë rastet, si për shembull zhvillimi I energjisë hidrike në përgjigje të shqetësimeve të Evropës për uljen e emetimit të gazeve karbonik, apo zhvillimi I shpejtë I industrisë tekstile dhe këpucëve, ndërsa prodhuesit aziatik u bën më të shtrenjtë. Por kriza është gjithashtu një element që nëse I je një vend I vogël dhe I varur, të merr me vete pavarësisht se si vepron. Prandaj, ne si FMN po ndihmojmë ekonomitë e zhvilluara për të mos e përquar këtë efekt tek vendet e vogla si Shqipëria, pasi ky është një rrezik real. Let's talk about the mandate of Governor Fulani. Mandati I guvernatorit Fulani ka përfunduar më 28 tetor dhe banka ende nuk ka një guvernator të mandatuar. Ju shqetëson kjo vonesë? Before I answer that one, Para se të përgjigjem kësaj, është e rëndësishme të shohim institutin për të cilin po flasim. Banka e Shqipërisë duhet të jetë një institucion I pavarur nga politika dhe politikanët që t'i lejojë ata të marrin vendime të vështira, ndoshta jo popullore si rritja e interesave apo kërkesa që bankat të kenë më shumë kapital. Ka kaluar më shumë se një javë, por guvernatori I bankës është pa mandat. Kjo nuk është gjë e mirë të kesh një institucion të pavarur që drejtohet nga njerëz që nuk kanë mandat. Nuk dua të komentoj për meritat e personit të zgjedhur, por është e rëndësishme që të zgjidhet një person I kualifikuar me një mandat të qartë. Sigurisht, guvernatori Fulani është një njeri I kualifikuar dhe këtë e ka provuar, por dua të theksoj që të respektohet mandati I guvernatorit dhe bordit që ata të mund të marrin vendime ndoshta politikisht të vështira. Nëse institucioni varet vetëm nga një person, atëherë nuk është institucion. FMN-ja e sheh integritetin e këtij institucioni si shumë të rëndësishëm, si një tipar themelor të stabilitetit financiar dhe të politikave të qëndrueshme monetare. Ky është një element që Shqipëria ka zhvilluar gjatë viteve me sjellje profesionale dhe personel profesional dhe të pavarur nga politika. Është e rëndësishme që kjo të vazhdojë dhe të forcohet edhe më tej. Thank you so much, Mr.